Nuk mund ta themi ne dot njëtin gjë për kadastrën. S'mund ta themi dot që kemi bërë apo atë revolucion me kadastrën. Dhe një nga arsyet kryesore është sepse ne nuk e kemi bërë me kadastrën atë që bëm energjinë. Që të kuptonim që këtu këtu ka një vit kuqe. Dhe që OSHE-ja nuk është një ndërmarje për të miel. Nuk është një vend për të quar në punë veterinar edhe agronom që të lidhin telat, siç ishte përpara. Dhe merita kryesore është mbështetjes që i dha Partia Socialiste atij transformimi duke kuptuar që këtu nuk është foleja që do futemi të gjithë e do fusim këtë mundemi aty pavarësisht se çfarë formimi ka qenë. Tek kadastra ne duhet të bëjmë një transformim përfundimtar. Që është bërë punë, janë bërë hapa etj., por nuk është e pranueshme më. Nuk është më e pranueshme. Kadastra është bankë. Është bankë. Në Bankën e Shtetit Shqiptar nuk shkohet për të punuar aty ku është drejtoria e po themi kredive me diplomë veterineri. Nuk ndodh kjo. Është banka e pronave të shqiptarëve. Dhe ne duhet ta kthejmë në bankë të pronave, nuk është as e deputetëve kadastra, nuk është as e këshilltarëve, nuk është as e drejtorave, nuk është as e askujt tjetër, është banka e pronave. Dhe gjitha të punë voluminose që është bërë për hartat e për drejtin për të birin, sepse ka qenë edhe më të merë se që ishte OSHE-ja, ne nuk mund të lëmë të pambaruar, ose të vazhdoj dhe një 10 vjetë tjera, apo 20 vjetë tjera. Sa të mbarojnë gjithë kushurit, e sa të mbarojnë gjithë krushit, e sa të mbarojnë gjithë miqt, e sa të mbarojnë gjithë kushurit e kushurive, dhe krushit e krushive, që duen fut atje. Nuk po sola vetëm një shembull se si jemi këtu për këtë, për të thënë që kemi shumë gjëra akoma që duhet bëjmë. Dhe duhet bëjmë patjetër. Se s'bën. Sepse ja u kam thënë gjithmonë kur jemi takuar pa kamera, e them gjithmonë, këtë vend o e bën Partia Socialiste, o nuk e bën as kusht tjetër. Nuk ka mundësi as kusht tjetër ta bëj. Nuk e bën dot. Edhe sikur të doj. Ata tjerët, edhe po të duan, nuk kanë mundësi të bëjnë. Nuk ka. Është e pamundur. Nuk din, s'kan haber fare. Hiç, zero. Për një mjenjë arsye, është vetëm kjo parti që mund të bëjnë. Dhe është vetëm në këtë periudhë kohe që ne mund të bëjmë kthesën përfundimtare. Dhe i kthesën madhe ka filluar, duhet të qëndrim fund. Pastaj vazhdojnë tjerët.